Më 8 shtator të këtij viti, ndodhi tragjedia shumë e madhe në qytetin e Tetovës, ku humbën jetën plot 14 viktima, të cilët ishin të shtrirë në spitalin modular të Tetovës për të kaluar sfidën e tyre me COVID-19, mirëpo në vend se të shëroheshin, ata gjetën vdekjen e tyre. Tani kanë kaluar plot më shumë se 7 muaj nga kjo ngjarje tronditëse që tronditi vendin tonë e mbar shqiptarin, të gjithë ata që dëgjuan për lajmin tragjik që ndodhi në qytetin e Tetovës. Dhe ende, ky rast ndodhet pa epilog dhe përgjegjës pas këtij rastit ende nuk ka. Se kur do të kemi zhvillime të reja, shpresojmë që ky rast të mos vijojë si rastet e tjera dhe të jetë i pasgjetur dhe të mos ketë përgjegjës për rastin e ndodhur. 14 viktima humbën jetën në natën e 8 shtatorit në spitalin modular të Tetovës që ishin të shirë për shërim nga sëmundja virusit COVID-19, mirë pa ata në vend se të marrin kujdesin për shërim, gjetën vdekjen. Nga data e 8 shtatorit kanë kaluar pothuajse plot 7 muaj dhe prokuroria ende thuhet se po vazhdon me hetimin, se kush mund të mbajë përgjegjësi penale për mënyrën se si u doq spitali. Të gjitha raportet analizohen në korelacion me provat e tjera të marra, si dhe me deklarimet verbale të dëshmitarve të dëgjuar dhe personave të tjerë që kanë dijeni për ngjarjen. Analiza e të gjitha provave të mbledhura është në vazhdim e sipër. Prokurorët publik pas vërtetimit të plot të fakteve në këtë rast do të marrin vendim për të cilin opinioni do të njoftohet më njëherë, kanë thënë nga prokuroria në pyetjet nga mediat. Prokuroria dhe pse ende nuk ka dalë me një epilog përfundimtar, nga ana tjetër këtij epilogu po i vjen fundi, dhe se tregon elemente të ndjekjes penale, por nga prokuroria nuk janë përgjigjur nëse do të ketë epilog të tillë çështja me spitalin modular. Rikujtojmë se pas tragjedisë së ndodhur ministria të hershëm i shëndetësisë Venko Filipçe dhe zëvendës i tij Ilir Hasani, ju që munduan të gjendet shkaku që erdhi deri tek zjarri në spitalin modular, ata edhe dhanë ndërheqje të parevokueshme, të cilat në atë kohë nuk u pranuan.